Broma dhe mirë se vini në Real Story. Ora është tashmë 21 dhe uh, prej 20 minuta është e temi zyrtarisht në Shqipëri ka përfunduar muaj i lumënueshëm i Ramazanit, një muaj në respekt të sakrificës, por edhe duke bërë sakrificëa pra, uh, uh, besimtarët uh, muslimanë uh, heqin dorë për një muaj e resh nga gjitha të shuhen dhe temi në thojza adetet e jetës përdishme duke filluar nga ngrëna, nga epira dhe shumë gjërat e tjera dhe i dedikohen, pra ja dedikohen gjithë kohën e tyre, uh, uh, gjithë pjesën kërësore pra të ditës, zotit, lutjeve për të dhe naturisht një procesi uh, pastrimi, purifikimi, i të cili naturisht mund ketë shumë shpjegime uh, edhe teme fiziologike dhe fizike dhe shëndetsore, por naturisht aspekti mërën si shëmë është a i purifikimit shpirtit, pra i pastrimit të shpirtit nga mëkatet e jetës toksore. Unë kam knajësit kem në fund të muaj të lumnuashëm të Ramazanit për muslimanët, kretarin e komunitetit musliman shqiptar, Zotin Skander Bruqe. Zotin Bruqe, falem dhe që jeni me mua sante. Mjës. Yes. Besoj, kjo është një muaj i vështira, po jo, për nga nga nga, nga, nga njërzore, por qëfar do me thoni ka realisht taj për, për, për islamin dhe për muslimanët? Muaj i Ramazanit është, është një muaj shumë i vlerësuar nga gjithë muslimanët anëmban botës. Ai ka shumë specifika dimensione të ndryshme, por ajo që duhet të theksoj më shumë është dimensioni shpirtëror. Në fakt ne në radh para imi njerëz se dhe njeriu është krijesa më mrekullueshme që Zoti ka krijuar në univers. Normalisht njeriu është edhe krijesa që e njeh më pak veten e vet dhe gjithmonë ka, ka nevoj të reflektoj me përgjësit që ka ndaj vetës, ndaj zotit, ndaj familjes shërqëris. Ramazani është muaj i bëkuar, i bëga që në je punësin të reflektojmë mbi vetëm i përgjësit tona, në rratë parë mbi përgjësit që kemi ndaj kryusit të gjithësis. është thua është një muaj i ndërgjësimi, është një muaj i sëllërizimit, ne e bemi me të vëmenshëm për përfshinit, për, për njëzit nevoj, për njëzit në afsit kufizuara, për njëzit që kanë nevoj për mështetjen tonë. Mi gjitha mundomi të kuptojmë vetë vetën, të kuptojmë njërë unë, të arrim të kapim njërzoren. Sepse në kohët e modernitetit, globalizmi, kapitalizmi, mund të themi shumë e, presionet të ndimet e kësaj bote, në abën që të harrojmë atë të që jemi, që në ratë parë jemi njëri dhe që duham shpresë për të ardhme, në duhet, duhet të jemi të lumë tërë. Të nga për përme fetare, e, e, ju e një vetë një shkolar e, i Fesë islame, që do të totër, adhish, që të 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 redisht? Cila është do e muajtë Ramazani? Do më thënja muajt Ramazanit, spesifikisht përveç se ne kuptojmë që ndërprirja të ngërit të piri që nuk është thelbi kësaj në radhë parë, një të është edhe reflektimi, ose si thua është reflektimi mi gjitha mirësi që kryusit disis sis ka thënë, në radhë parë edhe ushtrimi i një presjoni egon e, për të kontroluar, ose vetë kontroluar vetën tonë në lidhe me, me të undimet e kësaj bote. Për shemullë, agjërimi nuk është vetëm në ndërprerja të pirit uj. Një kosishtë është ndërprerja ose vërja barere të egos të ndë, ka është i gjithë dëshirave si të tuash të, të ndryshme e, për të reflektuar e, e, mi gjithë muajt të tjerë në lidhe me raportin të që ke pas me, me Zotin, me, pas taj edhe me shoqërin, një kusish për të arritat të ristartimin shpirtror, për të kapur atë anën shpirtrore të njëriu dhe nevojnë që njëriu ka për të besuar në Zotë dhe për falenduar Zotin. Ana sociale ka të bëj e, edhe me më ndërgjësimin e njëriu se është pjesë shëqëris, pjesë një grupi, e, ka nevoj të, të rrisë komunikimin me, me antartë të dyrshme të shëqëris, ka nevoj të, të rrisë kontributin që ka për shëqërin, e, që ne nuk jemi të vetëm, jemi në barsi me njerëzit e tjerë dhe kemi përgjësi që e, këto përgjësi ne na na stimulojmë që t'jemi më pran më pran njerëzve. Ana më bukur ana e shpirtërore se kryesi gjithësisë gjithmonë na dhuron shkaqe të ndryshme ose mundësi të ndryshme për t'ju afruar atij. Domethënë edhe ne pse jemi njerëz, katojmë, më katojmë, bëjmë gabime. E për muslimanët muaj Ramazani është muaj i reflektimit ose muaj i kërkuarës të të faljes Zotit me lutje të ndryshme që ne të falmë katet gabimet tona, njëkohësisht edhe të na plusoj dëshirat tona për të ardhmen është një muaj komunikimi e, i drejt për drejt i individit me Zotin, e, sepse atmosfera e shpirtrore ta jep të mundësi që të kryosh një lidhje të drejt për drejt me lutjet e tua, se se po bënë një sakrifist madhe, sidomos në këto ditet e nëzeta Zet. të verës, është një sakrifist shumë e madhe. dita është e gjata. Gjat, është shumë e gjatë. Nga është... se fyrit e iftarë janë gati pëthuaj po se një zetorë, pra është, është një distancë shumë, shumë e gjatë. Edhe është pra një... Pra sakrifist shumë e forë. Pa tjetër, hmm. është një adhurimi sinqertë. Sepse ke shumë momente që e veten për veten tënde. Nuk mund të bësh show me agjërimin, sepse një pjesë të kohës kostand mund të jesh para publikut, por shumicën e kohës së je bash për veten tënde dhe ti gjithmonë ke mundësi të reflektosh se sepse e ndjen praninë e Zotit kudo dhe kjo të forcon më, më shumë në aspektin shpirtëror. Prandaj edhe sipas fesë islame, shpërblimi e përagjërusit i takon vetëm Zotit dhe është një adhurime që Zoti e pëlqen më shumë dhe ish përblen me shumë agjirusit përshka këtë agjerimit. Sa herë edhe vetë personalisht të entoj të bëj, bëj këtë gjyqofta dhe për një dit, sfida më e fort duke të frenosh mendimet e këshia. Normalisht, kjo është pjesë agjerimit, apo e pra që nuk duhet të flasë shkesh, nuk duhet të shasht, nuk, nuk duhet të përgëjosh, dhe nuk duhet me ndosh shkesh, apo Kjo mua më shdukur sfida më e fort. Sa, sa realisht ka shën kjo e fort edhe për kreun, e këje komunitetit muslimat. Pra një farë mënyrë e ju jeni aji që të, gjithë muslimat ju shohen si përfajsus në tyre më të mirë. Sa e vështirë është një individualisht të bësh fre dhe mendimeve të këshia, që të vinë kokë në moment të gjërimi? Pak sfida me malë, me njëri u dhe sfida me vetën e vetë në rratë parë. është shumë e vështirë që të bësh fre gjitha mendimeve, sepse ne jemi mi njerës të më thënë, dhe nuk e kontrollojmë do të mendime tonë. është rënsishme gjithmonë që t'i bësh për balë, ose të vësh prita në aspektin në realizimit, ose të kalimit në praktikë të tyre mendimeve, të më thënë. Por në qovë se ne u shqem, si që shqem shpirtin ton me, me lutje, me adhurime, në qovë se ne u shqem edhe medjen ton me, me mendimet të mira, me kontributet ndaj shëqëris, me, me empati me njerëzit në nevoj që i kanë nevoj për mështetjen ton, besoj që edhe fryma pozitive e qasja është drejtë të mirës. Në fakt, ne, ne gjithmonë du të investojmë nga edhe nga natyra, nga temperamenti i njeriu, njeriu është i krijuar i krijuar nga Zoti me një qasje nga e mira. Po ndonjëherë shoqëria, vetë zgjedhjet ne që bëjmë, eksperiencat tona kontribuojnë që ne ndonjëherë ta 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 prishim këtë ekuilibër. Nëse ne, ne investojmë nga e mira, nga ana e mirë e jon, do të jemi më të fortë për të bërë përballë këtyre sfidave. Kjo është edhe sfida e Gjirusit që të të, të ndalësh qëllimeve të këqija, mos përgojosh, mos merresh me thashë mos nënçmosh në të tjerët të shikosh nga qasja më pozitive, të vlerësosh njerëzit. Edhe thelbi e ekuilibrit është mendojun që në qoftë se një agjirus ose një besimtar e don krijuesin e gjithësisë dhe ka dashuri për të, në fakt është natyrshme që ai do do, do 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 dëshiroj të të duaj të respektoj edhe krijesat e krijuesit të gjithësisë, sepse është një raport i ndërsjellë. Ne njerëzit, të gjithë njerëzit, para shysh se jemi me nacionalitete ndryshme, me background të ndryshëm, me ngjyra të ndryshme ose me i përkasim shtresave të ndryshme të shoqërisë, ne të gjithë për ardhe nga njëri u i parë e kemi, nga Adami, ose si shtëm nga Ademi, edhe nga nëna nena jone parë, Heva ose Havaja. Funi-funit në një e, për ardhe një rëj kemi, dhe më thënë në thelp njërës jemi, krejesa e Zotit, edhe edhe dëshirat, edhe, edhe të ndimet të njëjta i kemi. Zotit Përushaj, ju, ju e përmëndët vetë sfidat që ka edhe temi agjerimi si pjese të fesë islamim, apo muslimanët me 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 kohën pra me modernizmin me me egërsinë e ekonomisë kapitalit me mungesën e vëmendjes sociale. Në fakt agjërimi është pjesë e gjithë feve monoteiste në Francë, mm. jo edhe ë themi edhe krishterimi ka kreshmat apo e, judaizmi ka edhe e, e, e njeh dhaj pjesë ti pra privimin nga temi në thojza mëkatet katët njërzore për periullet të saktura. Por realisht, flasim pak për sfidat që ka islamin në Shqipëri me, me modernizmin. Pa të ne jemi një vënd uh, që jemi shuar dhe meremi. Unë kujtoj uh, bashkullëtimin, nuk dojë që uja thjesht në e vizitës, për po bashkullëtimin me uh, Papa Franceskun 4 vite më parë, kërë e uh, një pyët e time si përgjishë se bashketesa fetare në Shqipëri është një vlerë botërore e cila duhet duhet uh, promovuar shumë. Po do po ju pyes dhe me këto, ta nisim fillimisht me sfidën që ka Islami me me modernizmin sot. Duket her pas jo vetëm e vështirë, por duket një sfidë e pamundur. Normalisht ne jetojmë në një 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 botë të të globalizuar dhe informacioni tani ndodhet kudo ka shumë burime informacioni që janë të prekshme, rrjetet sociale bëjnë efektet e veta. ë në përgjithësi fetë gjithmonë kanë pas sfida ose probleme me, me modernizimin ë por Islami si feshë në paqe me me veten e vet, do të thënë sepse e, që në fillim të herës ë ose thuaç urdhësa e parë që u ka ardhur gjithë muslimanësh lexo, do të thënë vazhdimisht e, ndjek progresin, zhvillo veten, do të thënë zgjedhat më të mirën. E, edhe si mas të raditës profetike, ne gjithë mështëmanit këshilohen që e, dy ditë nuk duhet i keni të njëjta. Dhe më thënë gjithë mund të, të vazhdojnë i tesë një përpara dhe të, të arrinit të kuptojnë një gjërat si duhet. Dhe më thënë këtu mështëmanit janë të hapur nga, nga gjithë globalizimet ose e qasjet e ndryshme nga modernizimi. Por një nga problemet kërësore që unë e shofë është fakti sepse Uh, fatkesisht uh, feja uh, gjithmonë ka pas tendenza të keqë përdoret nga rrëma ose nga, nga grupet të ndryshme. Edhe kjo perceptimi ga buar që ndodhe tani në, uh, në lidhe me, me islamin, për shemull, uh, uh, ka dhe një, ka, ka vendos një dhe pritet e kënjerëzit, ka vendos barjera mes njerëzve, dhe thëmë. Kjo nga ka vend para një dojë që ne të, të reflektojme shumë se që është islami vërtej që fa janë vlerat e kësa e feje, edhe të japim mundësit njerëzëve që mos të manipulohen nga informacionet të ndryshme ose nga, si të nga individ të ndryshme që kanë qasjet të ndryshme. E, kjo është një, një sfi që e, sikur mëslimanetve ju ka vë një barrier në integrimin me shëqërit atje ku ndodhen. Por mendoj që në që ose të flasim për anën e, e, materializmit ose të flasim për, për sfidat e, e feja të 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 të, të stimulon drejt shpirtrores, drejt anës njerëzore, drejt e, jo vlerësimit të, të mi vlerësimit të madh të anës materiale. Do thonë ne gjithmonë zgjedhjet tona janë ka vlerave, janë zgjedhje që njeriu ta mbajë të e lidhur me veten e vet, me vlerat tradicionale. Ë edhe kjo është një sfidë vetë, sepse tundimet e kësaj bote janë janë shumë të mëdha, edhe kjo të vën para një përgjigjeje me rre, në lidhje me përvetësimin e këtyre vlerave në jetën tonë të përditshme, edhe gjatë gjithë sfidave që të vinë nga nga faktorë të jashtëm. Kërën Ministre e qëhet e një dit më parë në një intervist uh, <coughs> për një agjën Turke Lajmesh, e qëhet e temi problem politik islamofobin, sot në kërësisht në Europë, uh, faktin që uh, fobia nda islamit, a mëndohem nda muslimanve, po këthejt uh, zyrtarisht në disa vëndet si një penges formale, pra për integrimin e Europian uh, të vëndeve, që kam popullësi uh, islami si që është edhe Shqipëria. Por, realisht, sa vetë kontribuin muslimanët temi jo pozitivisht për ngritën e kësaj fobie dhe qëfar uh, realisht ka dhe tyrë komuniteti juaj për ta uh, për të ndimuar në provimin e vlerave historike, tradicionale, pozitive të islamit shqiptar. Në fakt, islamofobia është, është një problem në disa vendesht shumë i theksuar. Dhe të thënë. Unë mendoj që Shqipëria është një nga vendet e, e pakta në Balkan në rejon që unë mund të ndjetë me pakta, më thënë, rrasë të rrasë, e, si fenomen. Normalisht që edhe nemi si musliman, edhe ne kemi pjesën tonë të, të ndikimit në aspektin negativ të të këtij procesi, sepse mendoj që Cila janë këto aspekte? Unë Unë un, un, un e them në këtë aspekt. Për shembull, nëse ne në si musliman nuk arrijmë që të reflektojmë si duhet vlerat e fesë islame, nëse disa nga ne e përdorin fenë si objekt për të arritur qëllime politike, ekonomike ose për të ushtruar pushtet ndikim për syve të ndryshme normalisht që këtu kryot një dhe antipatije, dhe më thënë. Ne nuk mund t'i përdorim për shumë objektit e kultit ose gjamit si pies e, për bërse e, ose për të fituar qëllime politikë ose për të patë qëllim politik, sepse ati është janë objekti kulti, aty për përmenit zotje dhe qeshja shpirtrore kësaj. Në që në mesin ton, që ose ka mështëman të tjilë që ndjekin në këtë form, ose në që ato e kanë keqë kuptuar mesajnë thelbin e islamit dhe kanë devjuar nga rruga e drejtë, por e quen vetën akoma mështyman, edhe me thënë të drejtën edhe unë mund të ndjej vetën shumë lark nga shumë persona që e ti këdhën si mështyman dhe unë them që ato nuk më përfajsojnë mua ose nuk përfajsojnë komunitetin mështyman ose mështymanet në, në shkallë botërore thjeshtë thonë që jam mështyman dhe bëjnë disa veprimi ose akte të turshme, dhe më thënë. Kjo është një element që ndikon në formimin e istamofobisë përveç se mendoj që është e rëndësishme dialogu komunikimi, sa më shumë dialog dhe komunikim të kenë kulturat me njëra tjetrën, domethënë të kenë myslimanet me të tjerët, besoj që edhe barrierat do largohen dhe do kemi një ulje të islamofobisë, sepse ne ne nuk e njohim sa ç'duhet njëri tjetrit. Në qoftë se perceptimi që ka media, perceptimet që ndodhen këto gjërat në aspektin e politikave, gjeopolitikave të ndryshme kur shikojmë që në shumicën e vende mëslimana akoma ka të ka probleme, dhe njerëzit i lidhin gabimet e mëslimane me fejnë islame. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Fejnë islame është diçka tjetër, mëslimanet janë ato që janë ndjekës të kësa e fejnë që duan të ta rrinë suksesin të, të kislami. Por ndo, ndoshta në shumicën e rasteve, dhe më thënë, në një mësliman bë një gabim, bë një mëkat, është problemi ti, dhe më thënë, në nuk mund të lidhima të me, me qeshën e fesis dame, po fatë kësi në disa vendet të Evropës ose në vendet të ndryshme, e shparë kjo tendenza për të lidhur me njëherë problematikat e individve mëstëmanve në direkë si dishka që i vjenë burim nga feja, që kjo nuk është drejtë. Ndo shta kjo sëpse ka një perceptim, shpesher, nuk po them të, të argumentuar, po të justifikuar, të perceptimit të fesë islami si një mënyrë jetese, si një kulturë, Mosval ka një barrierë kulturore këtu që që edhe edhe, edhe muslimanët duhet të kontribuojnë më shumë për ta ndryshuar. Unë un, un, po them rasti si, un, un, un kam marr pjesë me me qindra konferenca në vende të ndryshme të botës dhe aty jam takuar me shumë muslimanë, me profesorë të shoqërive civile. Ë është normale, do të thonë që ne të jemi pjesë e një feje dhe të kemi të jemi kultura të ndryshme. Ne muslimanët shqiptar për fakt e, për falë Zotit, do të thonë jemi pjesë e gjeografisë evropiane, do të thënë e kemi kulturën shumë të ndryshme, por kjo ne nuk na bën që të mos kemi të kemi probleme me identitetin tonë si musliman. ë se ky ky është zgjidhur shumë kohë përpara, do të thënë shumë kohë përpara, ë dhe ne jemi konform edhe me identitetin tonë si musliman edhe me identitetin tonë si, si evropian e, edhe dim të ndajmë pjesën e kulturës me atë që fajtë të konë pjesës fes. e fesë. Ndo shtë në disa vende kjo nuk ndajtë, kjo është shumë ndërlidhur por janë dy gjëra kretë të ndryshme. A ka për pjek edhe në Shqipëri për të imponuar këtë loj kulturë? Vende vende pra dhe motatë. Pra të njësimit për... të fes me shoshërin. Islami zaten si fej është një mënyrë jetese. Një mështë të manë normalisht që në jetën e ti të përdiqme, a i mundohë që parimet që ka festa, me vlera që ka festa, me ti përjesojnë e jetën e ti të përdishme. Eshtë normale dhe natyrshme. Pas të kjo ndryshon nga grada nga grada, të kënjëriu, të kënjëriu, të kënjëriu, të devoqëmëria e ti, o sa e me fenë. Tu, Shqipëri, a ka pasur, a ka, a janë në zbutje, a janë në ngritje për pjeket për ti imponuar gjithë shoqërisë, një mënyrë të sektuar? Jo, unë un, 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 nuk mendoj që ka... E, e, ka përpjekte të ti niveli për të impunuar gjithë shëqëris një impunim të një i kulturë, diçka që nuk i për të kulturë e shqiptare. Edhe unë them, e them që edhe një nga sfidat më të mladhe më komunitetit mësliman, është pikër kjo rrujtja kësa e tradite e, të kulturës tonë islame që kemi pasë në dërvite, këte e që kemi marë nga themelusit e, e komunitetit mësliman, nga adetaret dhe djetaret e urt, po thuj se para 100 vitesh, E gjithë kjo vazhdon deri me sot. Është një sfidë e madhe që duhet të investosh vazhdimisht për të ruajtur diçka që është e jotja dhe tia, e për ta fituar atë e ke fituar me mund me djerës dhe e është shumë viteve e, të ndryshme shumë dietar mysliman kanë pas kontributin e tyre për na kte, kte qasi, kte të na dhënë këtë këtë qasje, këtë perceptim të fesë. Sepse jo të gjithë muslimanët në botë kanë të njëjtin perceptim nga Kurani famlar, siç është ndodhur edhe për gjithë komunitetin e tira fetare, domosëri kemi shkollat të ndryshme, kemi ndarje të ndryshme, por mendoj që e, kultura të shëgjimi a jonë islami që kemi këtu është një një qashe shumë pozitive, është tradicionale, është shumë dëmë edhe është dhe një nga indikatorit kërësor të rujtës e kësaj harmonisë e bashkëtesis në që ne themi është një pasuri për shqiptaret, por ne nuk do të amarim të mirë qenë. Dhe në <të> këto desha të pysës, pasi shpesher dhe unë vete kam kur dëgjojmë lajmet saktuara, kur shikojmë reagimet saktuara, sidomos reagimet anonimate në rrjetet sociale, sepse aty duket në një herë uh, ajo që nxirret më në mënyrë anonime, ajo që është fshehur, është fshehur brenda. Dhe me të thënë vërtetë në një herë lexon rrjetet sociale reagime shqetësuese të tas njerëzve thjesht si apo anonim. Ne kemi një bashkëtesë fetare zoti Brushe apo kemi një ekuilibër fetar në Shqipëri? Cili është mendimi juaj? Besoj që bashkëtesa fetare ka dhe ekulibri fetar brendat, më thënë është bashkëtesa... Po, ekulibri është diska më delikat, e? Bashkëtesa shpet... është diska më... më relaxuar, kusë ekulibri... Pra ekulibri është diska që duhet të ruajtur. Duhet të ruajtur, është natyrshme. Edhe edhe nuk mund të kjetë një dhoj bashkëtese posurit e një ekulibër mes, mes partnerve që bashkëtojnë, ose mes grupeve të ndryshme që bashkëtojnë. Unë mendoj që në subkëshenëse në e një shëqërje Gjithmon ka element që e, janë pak të vrajsh Nëse ka një lejmë dhefi që rritës sociale Jo mundëson që të, të nëzirën me prarështëllet të Identitetet të mshehur, du me thënë të njezve Dhe kjo është një, një përqinje vogël që nuk mendoj që nuk nuk është një shembull që ne që nuk them që mos ta marrim seriozisht, domethënë ne duhet ta marrim seriozisht. Kjo, kjo është, duhet marrë seriozisht. Duhet marrë seriozisht, domethënë, por nuk duhet të shikojmë shikë... ngarkesa e brëndshme që mua më duket her pas here del ai sa më shton pyetin, ekziston pa del. Un un mendoj që uh, un mendoj që uh, ky ekuilibër se bashkëtesa dhe harmonia ndër në Shqipëri nuk është e lehtë për të ruajtur, domethënë, është është si si thuaç është një është një si rrezë dritë që ndryshon shoqërinë, domethënë po duhet të truhet turin në mënyrë të, të sinqert, ose do të bëhet një lloj si thua një që të ruhet nga ndikimet e jashtme, domethënë se nga njerëzit ë dashakeçi dëshirojnë ose nuk po them një, një grupe të ndryshme mund të kenë qëllime të ndryshme, domethënë mund të jetë edhe një lloj xheluzie që e, ka në rastin e Shqipërisë se njerëzit mund ta keq përdorin, domethënë është e lehtë ndonjëherë të, të prishësh diçka të bukur, më vështirë është të ndërtosh, po aqë i vështirë është të arruash atë. Të arruash atë, Dhe do në vazhdimisht një angazhim të përgjishëm. Ne, unë them, kur them ne flasë për komunitetet fetare, ne bashkëndojmë shumë punë bashkë, dhe thënë, ne kemi edhe shumë aktivitetet e bashkëme, edhe, edhe për në desë rase dhe kur Shqipëria ka pasë progrese pozitive, ne kemi thënë fjallën tonë të përbashkët. Edhe jam edhe indinjuar nga i që jo gjithmonë ne kemi pasë hapsira në media, për të thënë fjallën tonë të përbashkë. Ju me ndoni që ka pas parajgjikim dhe nga media shqiptare nda jush? U, unë me ndoni që ka, ka pas uh, pak uh, parajgjikim dhe më thënë, sepse ne vet e ndjen vetë në mënyrën e përstilën të disa lajmeve, për shëmullë në qasin si... E, si, si i afrohet një, një qeshit saktuar, dhe më thënë shikohet vete mana... Në të në për islamin Shqipëri, ed... apo për islamin për gjithësi? Un, unë flasë për islamin në për gjithësi, pas të e spesifikisht për islamin Shqipëri, sepse në herë tendenza për të parë anë negative të, të qeshis, dhe më thënë të të, të largon nga, nga, nga e përqenër, ose nga thelbi kryesori saj. Por në për gjithësi, fryma e shumë pozitive. Unë jam shumë krenar me mëslimane shqiptare, edhe e them me, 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 me gjithë binje, me gjithë zemër, sepse e, unë shof një, një brez në rritje që është i ndërgjeshëm për, për atë që farë beson edhe nuk është konfliktual, ka, ka, një, ka, një, ka gjithë një kulibre me vetën e vetë, janë, edhe, edhe kjo është shumë rënsishëm për këtë që janë, janë krenar duan vendin e tyre atë duan të kontribojnë edhe nuk kanë probleme e, individuale ose nuk kanë probleme në lidhë me karakterin e tyre. E, kjo është dishka shumë pozitive. Me gjitha të, nuk është se këtu nuk ka patur të temi zërat të ndryshëm minimalisht edhe brënda vetë komunitetit e, e, musliman, autoritetit që ju, e, që ju drejtoni. E, ka patur imam të saktuar, gjami të saktuar, atë cilat jo joral kanë dalë, o thoi se hapur edhe kunder edhe, edhe kunder jush. E, leta themi. E, ju e morët drejtimin e, e komunitetit e, musliman shqiptarë pas fundit të epokës tradicionaliste që e shuajon, pra të drejtuesve nga Hafiz Sabrikoviç, pra i ndjeri Sabrikoviç, e pas taj i ndjeri Selim Mucha, cilët letemi e, e drejtuan me urtsin emër të a, temi të islamit tradicional, pajsor, të shkuar, shqiptar. Ardea ju e në kërët komunitetit u interpretuar si fillimi i epokës letemi Moderniste në kuptimin e mirë të fjales, pra të përshtatjes me kohën. Mendojni që kjo ka ndohës gjë atyre viteve që jeni drejtu si komunitetit? Unë mendoj që... Ose ashku e tiketimi sakë që ne kemi... që ne ju kemi vëndë, se mund tjetë e këtë mundisë dhe këtu probleme, apo jo? Uh, me të të drejten, përryda komuniste kryoj një, një problematikë shumë të gjërë në, në kuadrat fetarë, jo vetë të, të komunitetit musliman, por gjitha komunitetit fetare edhe demokracia në vitin 1991, dhe më thënë, në gjithi shumë të papërgët në aspektin e kuadrëve fetare ose të një stafi që rrithëmelon të këtë insison nga fidhimi. Unë bile kam qenë nga, nga studentet, ose nga grupi pari studentve që komuniteti musimani Shqipërisë ka dërgunit në Turqi që të shkolloshin, të mershin informacion fetarë dhe të këtheshin Shqipëri, dhe më thënë, për mua ka qenë një përgjësi shumë e madhe edhe në aspektin shpirtror që të këthesha të japë kontributin tim të kësisioni Komitetit Mësliman dhe e kanë ndjekë shumë nga afer zhvidhimet dhe dhe gjitha dekadeve. Normalisht që Komitetit Mësliman ka pas sfidat e ndryshme. Dhe më thënë. Gjithmon, me gjithë pa marë parasysh lidershipin e Komitetit Mësliman, gjithmon kanë ka pas disa nga cmime për lidershipin e Komitetit Mësliman për asyë për atë që farë ne përfajsojmë, për atë linjen që ne pëndjekim. Cila është linja që mund dishtë një? Linja që mund një është linja e, tradicionale, e, linja e, e themeluset e komunitetit mësëman, duke, duke marrë me emra, si që është Gjive Bidibra, një kosisht edhe një nga shtetë formusit e e, e Shqipëris, edhe gjitha të bashkë atëtarve të asaj kohë, edhe djetarve që kanë kontribuar në, në themelimin në e komunitetit musliman dhe në paraqitje në, në e, e një vizioni që ne du të ndjekim. Në fakt, kjo është një, më shku me gjatë është një vazhdimësi dhe të këpërfeti Muhammed i linjës e vërtetë të fese, ne nuk kemi nëzirë di shka të redë, më thënë, ne, ne jemi, jemi drejtuar burimeve parsore të kurani familjar të traditës profetike dhe është ndjek me prioritet, dhe më thënë, kanë ditë të shikojnë me një larkë përmësi fenë, edhe i kanë vendosë fenë në në rol që kontribonë dhe për shqyqyrin, është hapur për ndikimet e tjera, më thënë, është bashpunuse me fejt e tjera, edhe i kanë vendosë një rol mëslimanit më të gjërë, më të rënsishëm, i kanë vendosë kan një larkë parëmësi, nuk e kanë ngushtëzuar me një qasit saktuar, por e kanë vendosë para një të duke thënë që ti ke përgjësi edhe për vetën tëndë, po ke përgjësi dhe progresin e shëqërisë, atë dhëtë tëndë, si që donë si zotin, duhet të doshë dhe atë duhet do të doshë do do dhe mikun, duhet do të doshë dhe i nuk në karën si që për kësi e fetare ka ka nxjeru horizontin për muslimanët, domethënë. Dhe kjo periudhë e komunizmit ne na na la eh, pak në në boshtuk, domethënë. Prandaj është shumë si të nis... gjitha fetet e tjera. Si të gjitha fetet e tjera. Prandaj edhe ad, edhe Hafiz Sabri Koçi, edhe Haxhi Selim Muça me shumë mund edhe drejt gjithë drejtuesit e komunitetit musliman me hapjen e medreseve, shkollave fetare, me hapjen e universitetit, me hapjen e institucioneve të ndryshme përveç xhamive, na kanë ofruar një platformë që ne t'ju mundsojmë shqiptarëve ose shqiptarëve musliman që ta njohin fenë e vërtetë, ta konceptojnë fenë e vërtetë ashtu siç duhet, të rrinë larg ndikimeve të huaja që duan që fenë ta përdorin për qëllimet e ndryshme. Kjo ka ndodhur gjatë gjithë historisë së të njerëzve, gjithmonë kanë pas gjatë historisë së njerëzimit edhe fetë të tjera kanë qenë të ndikuara nga rryma të ndryshme për qëllime të ndryshme. Kjo është sfida jonë si njerëz, nuk i nuk i shmangemi kësaj në këtë aspekt. Ndërsa, për mua, personalisht është një përgjësi shumë madhe, e madhe, që të jemë kryetari i komunitetit mësëman të Shqipërisë, po është dhe një, një privilegjë. Unë kam një shemë të mirë për të ndjekë, është shemë i, i më përpashëm, edhe besoj është një tradit shumë mirë, e mirë, por tashme institucionit duhet shkoj dhe konsolidimit, se nuk është e letë, kanë kaluar tre dekada, po si që nuk është e letë dhe me institucion në tira në Shqipëri, kur ne jemi shumë vulnerabel nga, jo vetëm nga aspekti, në aspekti të ndryshme, po dhe nga aspekti ekonomik, për shumë një institucion du të mështetet edhe në një ekonomit e fort, dhe më thënë, akoma kemi problematiket të ndryshme që nga pronat ose problematiket të tjera, që akoma po mundomi të ndjekim. Por sfida jonë që ndronë të kë të forësimi identitetit të institucionit dhe dhe, dhe si të thua shpërësia dhe ja drejt e të fejsis të amet e musliman. Ok, të shkojmë një ndërpërë shkurë të publisitarët dhe, dhe rektemi flasim uh, në fund muajtë Ramazanit me zotën Skander Buqa kërëtarën e komunitetit musliman shqiptarë por dhe me dilemat, problemet uh, dhe shqecimet që ka këj komunitet brënda vetës ti, por dhe në raport me piste të tjera qëshëri, si këtemi pas pak.